Përshëndetje të gjithëve. Sot do trajtojmë temën cila është misioni im. Është një pyetje, si me thënë, ekzistenciale. Cili është misioni i një krishteri? Por duam të kuptojmë pak dallimin mes misionit dhe vizionit. Vizioni përfaqëson ëndrrën, objektivin e arshëm drejt të cilit synojmë. Ndërsa misioni është si ta vëmë në praktik, si ta çojmë në përmbushje këtë vizion që kemi. Cili është vizioni? Vizioni padyshim është të bëjmë dishepuj. Ashtu si në jetë, njerëzit kanë vizione për të pasur një jetë të mirë në punë, vizione për të pasur një martesë të mirë. Çështja është si të bëjmë që ky vizion të realizohet. Prandaj misioni është të përpiqemi të kuptojmë si ta bëjmë, si ta shndërrojmë vizionin në diçka praktike, konkrete, që realizohet. Dhe duam të shohim edhe atë që na thot shkrimi. Mund të lexojmë Mateu 28 nga të gjitha tekstet, nga vargu 18 deri në 20, ku thuhet: Jezusi u afrua dhe u tha atyre: Mua më është dhënë çdo pushtet në qiell dhe në tokë. Shkoni pra dhe bëni dishepuj nga të gjitha kombet, duke i pagzuar në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, duke i mësuar të zbatojnë të gjitha ato që ju kam urdhëruar. Dhe ja, unë jam me ju për herë, deri në mbarim të kësaj epoke. Kemi edhe tekste të tjera që mund t'i shënoni, Marku 16:15 deri 16 dhe Veprat 1:8, ku flitet për këtë urdhër të madh. Pra, misioni nuk lind nga një ide njerëzore, nuk lind nga vizioni i kishës, por lind drejt për drejt nga Bibla. Është Jezusi ai që na ka kërkuar të bëjmë dishepuj, është Jezusi ai që na ka kërkuar të sigurohemi që njerëzit, përveç se të njohin fjalën e tij, përveç se të njohin shpëtimin, ata të mund të bëhen dishepuj. Dhe është detyra jon pra të sigurohemi që kjo të ndodh. Si mund ndodh kjo? Duhet të bëjmë që misioni ynë të përputhet me këtë vizion. Vizioni është i bukur, ndonjëherë mund të jetë edhe, le të themi, romantik, ajo që duam të bëjmë, por konkretisht duhet kuptojmë se si ta realizojmë. Dhe këtu hyn lloji dishepullizimi. Ne duhet ta bëjmë dishepullizimin diçka, faleminderit, e cila është e ngulitur në jetën tonë, dhe ne duhet të sigurohemi që jeta jon të jetë e mbushur me dishepullizëm së bashku me të tjerët. Sepse është diçka që lidhet me përditshmërinë, diçka që bëhet ditë pas dite, hap pas hapi, dhe kështu dishepullizimi dhe shumëzimi. Ne duhet mësojmë të bëjmë dishepuj, që do të thotë të përcjellim tek të tjerët atë që kemi mësuar dhe përjetuar personalisht nga Jezusi. Pra, përvoja son personale me Jezusin, kur ajo që kemi njohur prej tij, përvoja tona që kemi pasur me të, ato që kemi mësuar nga gabimet tona, nga rënjet tona, nga gjërat që kemi përjetuar në jetën tonë, ne duhet i përcjellim dhe t'ua kalojmë të tjerëve. Dhe ky është përparimi i vërtet në mbretërinë e Zotit. Nuk matet me sa persona mund të kemi në një live group apo në kish, por me sa persona janë bërë vërtet dishepuj. Sepse kjo është ajo që Jezusi na thret të bëjmë, na thret të bëjmë dishepuj, jo thjesht të predikojmë fjalën e tij. Prandaj dua të citoj disa vargje që na tregojnë se si apostulli Pali e ka mësuar këtë edhe bijve të tij shpirtëror, dishepujve të tij dhe kishave që ai ka themeluar. Ka disa vargje, do të lexojmë disa prej tyre dhe të tjerat do t'ja lë vetëm tekstin. Në Antioki, nëse shohim herën e parë kur të krishterët u quajtën të krishterë, çfarë ndodh? Shohin këtë rrugë të re, këtë një popull që lëviste dhe përdorin këtë fjalë të krishterë, që do të thotë krishta të vegjël, pra Jezus të vegjël. Pra, ata shifnin në jetën e këtyre njerëzve atë Jezus që kishin dëgjuar të predikohej, që kishin dëgjuar apostujt mësonin dhe atë që ata vetë mësonin. Pra, pse i quajnë të krishterë? I quajnë të krishterë sepse shohin këta njerëz që sillen si Krishti. Pra, arrin t'i shohin tek ata, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pali shpesh sjell këtë citat ku thot: "Bëhuni imituesit e mi." Edhe pse sot kjo tremb, sepse ti thuash dikujt më imito, nuk e di. Unë besoj se kjo të tremb pak, sepse e dim që kemi kufizime dhe padyshim jemi njerëz të gabueshëm dhe bëjmë gabime. Por biblikisht kjo është dhe fakt.
Sepse Pali në 1 Korintianëve 11, në 1 Korintianëve 4, në Filipianëve 3:17, në 1 Tesalonikasëve 1:6, ai gjithmonë e përmend këtë, duke thënë: "Bëhuni imituesit e mi." Dhe dua të lexoj këtë varg ku thot kështu: "Bëhuni së bashku imitues vëllezër." Dhe duke parë ata që sillen sipas shembullit që keni nga ne, pra ai po thot Filipianëve, ju duhet të mësoni nga ne. Dhe shpesh, si sot që kemi gjitha këto mjete, po ndiqni këto video. Ka plot mjete për të mësuar, o atëherë çfarë ishte? Në atë kohë ata shikonin se si sillej apostulli Paul, shikonin si vepronte Timoteu, shikonin si vepronte Sila dhe apostujt e tjerë, njerëzit që ishin aty, që u kishin predikuar fjalën. Dhe pra kjo ishte ajo që ata lexonin. Ata nuk ndiqnin një video, ata nuk lexonin një libër, por ata lexonin jetën e tyre. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse na jep edhe një shkallë shumë të lartë përgjegjësie. Ne duhet i dishepullëzojmë njerëzit duke u thënë: "Bëj gjithçka që bëj unë." Ja pse është një përgjegjësi e madhe që kemi ne. Dhe dua të lexoj edhe një tekst tjetër, te letra e parë drejtuar Thesalonikasëve 1:6, ku thot: "Dhe ju u bët imituesit tan, dhe të Zotit, pasi e pranuan fjalën në shumë pikëllime, me gëzim nga fryma e shenjtë." Pra, apostulli Pali, edhe njerë, po i thot atij: "Ju jeni bërë imitues të nesh dhe të Zotit." Pra, është shumë e rëndësishme. Jezusi përcilet jo vetëm me fjalë, por përmes jetës së përditshme, dhe siç e dim të gjithë, duke qenë se jemi në Itali, një njeri i famshëm, Francesku i Asizit, ai ka thënë: "Predikoni dhe nëse është e nevojshme, përdorni edhe fjalët." Pra, po flasim për jetën e përditshme, për një jetë që duhet ta ndajmë edhe me njerëzit që i dishepullizojmë. Le të vazhdojmë Matej, por ka edhe një pjesë tjetër që duam të theksojmë te Mateu 28, që ndonjëherë na shpëton. Dhe thot kështu: "Duke i mësuar ata të zbatojnë gjithçka që ju kam urdhëruar." Është shumë e rëndësishme të shohim që Jezusi nuk po kërkon vetëm të bëjmë dishepuj, pra të predikojmë ungjillin, të mësojmë atyre gjërat që Jezusi na ka mësuar, pra duke ndar jetën tonë shpirtërore, duke ndar atë që kemi mësuar. Por na kërkon gjithashtu të mësojmë, të zbatojmë, pra bindje. Ne duhet të mësojmë njerëzve të binden ndaj fjalës së Zotit. Dhe mendoj se kjo është një pjesë e vështirë, ku fillimisht ne vetë duhet të mësojmë të bindemi ndaj fjalës së Zotit dhe duhet të mësojmë të tjerëve të binden, sepse një dishepull i vërtet ndjek mësuesin e vet, në këtë rast liderin e vet, life liderin e vet, pastorin e vet. Vizionin që i është dhënë, vizionin që po përqafon kisha, është shumë i rëndësishëm. Sepse në Mateu 28 citohet: "Duhet të mësojmë atyre të zbatojmë gjithçka që ju kam urdhëruar." Nuk është një këshill, por nëse Bibla thot ta bësh këtë, nëse do ta bësh, nëse nuk do, mos e bëj. Thot gjithçka që ju kam urdhëruar. Pra kjo nënkupton bindjen, e cila është diçka që në kohët tona po zbehet gjithnjë e më shumë. Dhe ne si life, si udhëheqës, si mentor, duhet sigurohemi të investojmë kohë për të mësuar dishepujve tan, njerëzve që kujdesemi sa e rëndësishme është bindja. Dhe duam të bëjmë edhe një krahasim mes vlerave të kishës së hershme dhe vlerave të kishës moderne, për të parë disa nga boshllëqet që ekzistojnë. Kisha e hershme, marrëdhënie informale dhe bashkësi nëpër shtëpi. Askush nuk e ndante të shenjtën nga profania, por gjithçka ishte e shenjtë dhe kështu gjithçka ishte në sferën e Zopit. Çdo besimtar ishte i përfshirë në shërbes. Kisha e hershme ishte një organizëm i gjallë, fleksibil dhe dinamik. Rritja ndodhte përmes shumëzimit dhe bashkësia ishte e plotë. Tani të shohim kishën moderne, rituale dhe mbledhje formale, pra takohemi vetëm në gospel ose në atë mbledhje që na caktohet. Ndarje mes të shenjtës dhe profanes. Ka njerëz që thonë: "Jo, ky temë nuk mund të trajtohet. Kjo temë po, kjo temë është në rregull dhe nga Bibla është hynore. Kjo temë tjetër përkundrazi nuk është e mirë." Pastaj ka shërbesat e specializuara, edhe pse e dim që ekzistojnë 5 shërbesa, por e dim që ato 5 shërbesa janë për të ndërtuar dhe mësuar kishën. Pra,
një apostull, një bari, një ungjilltar nuk duhet t'i bëj të gjitha vetë, por duhet t'i mësoj kishës të hyjë në këtë. Strukturë statike. Sot kisha është një strukturë statike dhe rritja nuk ndodh më përmes shumëzimit, pra që të gjithë bëjnë dishepuj, por shpesh ndodh përmes shtesës dhe në mënyrë individuale. Pra, duke parë këto boshllëqe, duhet lexoj veprat 2 nga vargu 46 deri në 47, ku thuhet se çdo ditë ishin të qëndrueshëm. Zbashku në tempull, duke thyer bukën në përshtapi, hanin ushqimin me gëzim dhe thjeshtësi zemre, duke lavdëruar Zotin dhe duke u gëzuar. Për hirin që kishin të populli, pra modeli biblik, si është? Shtëpia dhe tempulli, shtëpia është grupi i jetës dhe kisha, ungjilli të dielën. Tani nuk është vetëm njëra apo vetëm tjetra, po janë të gjitha së bashku që formojnë modelin biblik, modelin hynor, modelin e Jezusit dhe një model të shëndetshëm. Prandaj, ne duhet të punojmë në grupin e jetës, të punojmë në jetën e njerëzve, të punojmë në kontakt të ngushtë me ta, sepse po flasim për një grup të vogël, por kjo nuk do të thotë që nuk duhet të shkojmë të gjithë së bashku në harmoni. Në këtë rast, nuk do të shkojmë në tempull, por do të shkojmë të dielën në ungjill. Vazhdojmë përpara, disa udhëzime praktike. Life group është një vend kujdesi, dëgjimi, marrëdhënies të vërteta, të paktën në teori duhet jetë kështu, dhe shërbimi personal. Janë të gjithë njerëzit. Mund të shërbejnë. Nëse ke një fjalë njohurie, nëse ke një vizion, aty në life group mund ta ndash, mund zhvillosh dhuntitë dhe talentet e tua. Po në kishë çfarë bën? Ne përthithim vizionin, formohemi dhe kemi bashkësi me pjesën tjetër të kishës. Pra, të dyja janë të rëndësishme. Disa udhëzime praktike që dua t'ju jap mbi Mateo 28, që është teksti ynë bazë për këtë studim. Njëra thot shkosh. Kjo do të thot të daljesh jashtë 4 murave të kishës dhe pra do të thot të shkosh në vendin tënd të punës, të shkosh te të afërmit e tu, te fqinji yt, në çdo sferë të shoqërisë. Sepse ka njerëz që do t'i takojmë në një vend dhe nuk do t'i takojmë në një tjetër. Ka njerëz që mund t'i arrijmë në një mënyrë dhe jo në një tjetër. Pra, të shkosh nënkupton kudo. Së dyti, thot të pagëzosh. Pagëzimi është konfirmimi publik i asaj që ka ndodhur në jetën e këtyre njerëzve. Pra, nuk duhet të kufizohemi vetëm te lutja e shpëtimit, që zakonisht mendojmë se është qëllimi përfundimtar. Jo, ajo është nisja, është finimi. Pra, predikoni ungjillin dhe çoni këta njerëz te pagëzimi. Së treti, mësoni t'i bindeni gjithçkaje që kemi mësuar, gjithçkaje që dim nga Bibla dhe kemi përjetuar në jetën tonë. Së katërti, të kemi besim sepse thot që unë do t'jem gjithmonë me ju deri në fund. Pra, të kemi besim se Jezusi është me ne në të shërbes, në të minister, në këtë dishepullim. Sepse kemi nevojë për udhëheqjen e tij, sepse kemi nevojë për veprimin e frymës së shenjtë, sepse kemi nevojë gjithashtu për ngushëllimin e tij, për praninë e tij. Në këtë rrugë, sepse me siguri do të përballemi me vështirësi, do të përballemi me probleme. Dhe Jezusi është në këtë. Jezusi është. Dhe brenda këtij shërbimi është ai i pari që dëshiron që njerëzit të bëhen dishepuj. Dhe së katërti, duhet të kujtojmë se ai do të kthehet. Dhe pra, nëse ai do të kthehet, duhet na gjejë njerëz që janë duke punuar. Sepse thot që kur zotëria i të korave të kthehet, ai do të dojë të gjejë punëtorët që janë duke punuar. Dhe kështu, ky është një këshill për gjithë ju, më gjeni duke dishepulluar, duke kujdesur, duke ungjillizuar, duke hapur shtëpitë tuaja për të mundur të shumëzoni mbretërinë e Zotit.